Po që nuk kanë pajisje për ndjekjen e orëve online gjatë kohës me Covid-19, do të kenë mundësinë të mësojnë si fëmijët e tjerë. Njoftoi sot Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe informoi se plani dhe protokollet e miratuara nga qeveria parashikojnë ndjekje të orëve të suksesshme dhe për fëmijët që nuk do të jenë në gjendje të mësojnë përmes platformës online. Për atë qëllim fëmia ka mundësi të ndjekë mësimet me prani fizike në klasë, ndërsa mësuesit u mësojnë fëmijëve të tjerë përmes platformës online. Gjithashtu për fëmijët, prinderit e të cileve kanë deklaruar se nuk dëshirojnë të dërgohen në shkollë me pranin fizike dhe nuk kanë pajisje. Plani ofron mundësi si për të marë materialet të shtypura. Këto materiale do të dorzohen prinderve nga mësuesit në përputhje me të gjitha masat dhe protokollet për mbrojtjen nga COVID-19. Në mënyrë që gjithdo fëmi të ketë qasje në materialet mësimore. Ministri e Arsimit dhe Shkencës është në negociata për të transmituar video 15 minut që me një orë të caktuar në servisin komptar dhe në kanalet speciale që ofrohen. Njoftojnë nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Mësuesi do të kenë detyrimin të komunikojnë rregullisht me fëmijët dhe familjet e tyre dhe të monitorojnë progresin e tyre në të mësuar. Qëllimi prioritar dhe më i rëndësishëm, thon nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, është sigurimi i qasjes në arsim për çdo vajzë dhe djalë në vend pa marr parasysh se ku jeton.